Atëherë, e dëgjuam dhe e pam çfarë ka thënë von der Leyen dhe presidentja Osmani. Në fakt mentor, mirë do të ishte që të sqarojmë dy deklarata ose dy pjesë shumë të shkurtra nga deklaratat e tyre. Von der Leyen thot, ftojmë Kosovën të lansoj procedurën për pranimin e asociacionit të komunave që ka mbetur si draft. Ndërsa Serbia duhet të pranoj një njohje de facto. Ndërkohë, përgjigjet presidentja e Kosovës dhe thot që vlerësimi i përputhshmërisë së propozimit për asociacionin me kushtetutën e Kosovës nuk është serioze të bëhet tani. Duket sikur nga njëra anë kemi gatishmëri të Kosovës, si që ta edhe kryeministri Kurti për ta pranuar draftin për statutin e asociacionit, nga ana tjetër thuhet që nuk mund të bëhet ky vlerësim tani. Shikon në i kontradikt këtu? Ajo që mund të shojmë në zinxhirin e ngjarjeve që duhet të analizojmë dhe që sot është konkretizuar me vizitën von der Leyenit në Ballkan, konkretisht në Kosovë, është që zonja von der Leyen kërkon që zotimi i Kurtit për ta pranuar variantin europian, modelin europian të asociacionit të filloj të jetësohet. Pra, Kosova të jetësoj juridikisht një model asociacionit. Sa i takon qëndrimit të Kosovës, shprehur në përmjet zonjës Osmani, kemi një moment që nga njëra anë, nga pikpamja pragmatike, duhet konsideruar si përpjekje për të fituar kohë. Është dhe gjithashtu një përpjekje për ta bërë sa më të tretshëm në opinionin publik dhe pranimin e asociacionit, për cilin zoti Kurti ka argjuar vitet tëra militimi politik që nga 2007 e këtej, pra për ta bërë sa më tretshme, mendohet vendoset një pengesë që është shqyrtimi kushtetutshmërisë së statutit nga gjykata kushtetuese. Dhe momenti i tretë, pra pragmatik në qëndrimin e zonjës Osmani, është ai që nuk është momenti tani, sepse sapo ka ndodhur ngjarjet e Banjskës dhe të pranosh asociacion më njëherë pas Banjskës pa u verifikuar masa, sankcione ndaj Serbis, një tërheqje publike e Serbis, një distancim nga ajo që ka ndodhur, për autoritetet e Kosovës konsiderohet si një lloj vetë diçka e vetë dëmtuese. Pra ky është leximi për këtë që për këto dy deklarata apo për zhvillimet që kanë ndodhur sot në terren konkretisht në Prishtinë. Ndërkohë që unë mendoj që von der Leyen është vendosur fuqimisht që të kemi fillimin e jetësimit të asociacionit, sepse ky ishte një qëndrim i përbashkët i fuqive më të mëdha europiane, përkatësisht Francës, Gjermanisë, Italisë dhe vetë Bashkimit Evropian në takimet dy palëshe, përkatësisht me Kurti dhe me Vučićin, po ashtu edhe në vijim të takimit 5 këshilltarëve me autoritetet e Kosovës dhe ato të Serbisë. E kuptoj. Von der Leyen ishte në Shkup, para Prishtinës, kjo ishte ndalesa e saj e parë. E ka shprehur qartë që miratimi ndryshimeve kushtetuese është rruga që e çon Maqedoninë e Veriut drejt BE-s. Ndërkohë që shohim që ka goxha ngërç për të miratuar të ndryshime kushtetuese për shkak të numrit të votave që duhen. 2/3 në parlament është një shumicë e madhe, duke pasur parasysh edhe konstelacionin e partive politike në parlamentin e Maqedonisë së Veriut. Mendoni që do të arrihet që të miratojnë të ndryshime kushtetuese, ashtu siç edhe paralajmëron ose kërkon më saktë von der Leyen? Që të arrihen ndryshimet kushtetuese në terma praktik, duhet ndodhin dy ngjarje. Së pari që faktori shqiptar, qoftë edhe në opozitë, të kompaktsohet dhe të votoj pro këtyre ndryshime. Pra, edhe partitë vogla shqiptare në opozitë, ta shprehin të qartë qëndrimin pro ndryshimeve dhe të shtyjnë në një moment tjetër realizimin atyre kushteve që kanë vendosur ato për 20% apo kushte tjera për heqjen e 20% si formulim nga kushtetuta dhe apo ndryshimet të tjera. Së dyti, që një pjesë e opozitës që sot është nën flamurin e VMRO-s të votoj pro këtyre ndryshime. Shpresa e perëndimit që të ndodhë kjo, pra që një pjesë e deputetëve të VMRO-s të votojnë për këto, lidhet me rolin e Gruevskit apo me rolin e ish udhëheqësit të VMRO-s, i cili në emër të
ndryshimit, zbutjes si qëndrime legale apo penale apo juridike ndaj ti të mobilizoj një numër votash në favor të ndryshimit kushtetuese dhe ka shenja që kjo gjë mund të ndodhë. E kuptoj, e kuptoj. Shkojmë pak në Mal të Zi, është dita sot, ku vejnë është mbledhur në fakt legislatura e re e Malit të Zi. Diskutohet që kryetari i kuvendit do të jetë Andrija Mandić, vjen nga partitë pro-serbe edhe pro-ruse. Kemi një koalicionim që nuk është tipik për Malin e Zi, sepse realisht kemi mandatarin Milojko Spajç nga Evropa Tania ose Evropa Sad, i cili ka mbledhur rreth vetes parti që përgjithsisht janë pro-perëndimore, por qeveria e tij dhe votat pro saj varen nga koalicioni për të ardhmen e Malit të Zi, koalicioni pro-serb. Pra, nëse do ta shkurtonim si koment, do të ishte që praktikisht qeveria e re që votohet sot në parlament në Podgoricë varet nga votat e partive serbe. Mendoni që përveç këtij afati që është dhënë, që është një vjeçar në fakt, do të jetë një qeveri afatgjatë, do të arritë të mbijetojë në këtë vend vogël ballkanik? Shko, duhet që t'ju korrigjoj, megjithëse ajo hyrja juaj kishte natyrën e komentit që jo, ajo garnitura qeverisë aktuale e udhëhequr nga Spajiçi, s'është asgjë më tepër se sa rikrijimi i frontit pro-serb të 2020. Me fytyra të reja. Me, po pjesërisht i ri. Pra, në qoftë se fal rolit promotor, ideator, nxitës, ekzekutues të urës të Dritana Abazovicit, ky front u qa, lindi Europa sot, fronti pro-serb nga një numër i madh deputetë shkoi në 14, sot kemi rikrim të këti fronti, përfshi dhe partinë e Zotit Beqiq, dhe ku shqiptarët janë thjesht dhe vetëm dekor zbutës i kësaj garniture. Natyrisht, për shkak të këtyre zhvillimeve që kanë zënë fill prej 2020-s, afirmimit i klasë 3 teknokratësh, apo menaxherësh, ku më të spikatur të janë presidenti Milatovic, apo kryeministri eventual Spajiç, apo dhe të tjerë, praktikisht kemi rikthimin e tyre në të njëjtën garnitur qeverisë. Nuk kemi pakicat të pranishme, kemi vetëm shqiptarët që janë, se tush ajo substanca që do tentoj që t'japi ngjyrë kësaj mazhorance qeverisë. Në një kuptim, kemi kthimin e atyre shqetësimeve që ka shprehur Kurti, megjithëse unë isha kritik për thënien e tij se me fitoren e Milatovicit dhe me fitoren e lëvizjes Europa Sot, kombi malazez do të zhduket. Unë nuk besoj që jemi në këto rrethana, por ama që gjasat që ndikimi i Serbisë apo dhe i faktorëve të tjerë të rritet në këtë qeveri janë reale. Ku duket kjo? Kjo duket në faktin që ambasada amerikane, Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë më dyshës, janë skeptik për këtë garnitur qeverisë. Faktori shqiptar ka zgjedhur që të tentoj të bëj të njëjtën lojë që bëri Abazovicin në 2020. Ndonëse nuk ka 4 vota, nuk janë 4 vota shqiptare dhe manazeze, në fakt vetëm Dritani ishte shqiptar, por janë vetëm 3 dhe nuk është e njëjta peshë në pikpamjet të numrit vota për të krijuar shumicën, kur Dritani kishte 3 vota që bënin 41-shin, ndërkohë që votat e shqiptare nuk janë vota të arta një lloj si ato. Megjithatë, shqiptarët janë të po themi të pranishëm në mënyrë cilësore në pikpamje të këtyre ministrive që drejtojnë, pra se me 3 vota ka 20 kryeministri do kontrollojë zhvillimin ekonomik, por është një qeveri që si shtash, ngre shumë pikpyetje për kursin e saj dhe që nuk garanton stabilitet apo në përmbushjen e objektivave të integrimit evropian. Përmbushje e këtyre objektivave të integrimit evropian nënkupton arritjen e shumicave të tjera cilësuara që duhen për zgjedhur këtu prokurorët, gjyqtarë, gjykatën kushtetuese, gjykatën e lartë, pra është një rrugë me pengesa përpara kësaj qeverie në të. E kuptoj. Në fakt, nëse shikojmë konstelacionin tani se si është në Mal të Zi, ne shikojmë që ata që mbesin në opozit, përfundimisht, është DPS-ja, Partia Demokratike Socialistëve e ish
presidentit të Malit të Zi Milojkanovic, ura, Edritan Abazovic mbesin Boshnjakët, mbesin Kroatët me një deputet që kanë. A ekziston mundësia që të shikojmë një afrim të këtyre partive, grupimeve që mbesin opozit? Shiko, mundësia ekziston, por me mirë kuptimin tënd, për shkak se ne jemi kolegë, ajo çka është e rëndësishme sot, do të thonë që duhet, që mendoj që duhet komentuar, është fakti që me votimin eventual të një njeriu si Andrija Mandić në kryet të parlamentit të Malit Zi, një figurë që nëse s'është non grata, do të thonë, është thuajse non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, i dyshuar për lidhje me Rusin, se lidhje me Serbin nuk quhet në një, nuk quhet faktor rënduës në rrasën e Malit Zi, po ajo është i parti qartësisht pro-serbe. Pra me votimin edhe të kryeministrit, qofse kalojnë pra si votim në paket, kemi fundin e një qeverisje të një udhëhesi shqiptar, apo jo, në kryet Malit Zi, cili ka shënjuar në gjykimin tim, modest, por jo dhe aqë modest, një epokë në qeverisjen e këtij vendi të vogël. Pse ka shënjuar një epokë? Sepse në fund të kësaj qeverisje, që shkoi me gjithë rënien e saj formale de jure në verë në vitit 2022, kemi një bilanc i cili ka shënjuar A, forcimin e popularitetit të perëndimit, në gjirën një shoqërie që është shumë ndarë popularitetin e NATO-s dhe Bashkimit Evropian. Pra në qofse në sondazhet e fundit, NATO dhe BE shihet me më shumë simpati nga më shumë qytetarë malazezë se sa shiheshin 3 vjet më parë kur Abazovici dha këtë drejtim zhvillim. Ky është një moment i rëndësishëm për të mbajtur parasysh. Ka arritje, po e filloj me ato arritje të cilat kanë karakter mbi etnik ose jashtë etnik në fushën e ekonomisë, në fushën e rritjes ekonomike, në rritjen e kontrollit të shtetit në ekonomi, në rritjen e rrogave për administratën publike, në rritjen e rrogave për qytetarët privat. Dhe kemi, duke kaluar në pikpamje të marrëdhënieve rajonale të kësaj qeverie, apo jo që në një farë mënyrë për shkak të personalitetit Abazovic i dha tonin politikës së jashtme këtij vendi, kemi forcim të subjektivitetit të Malit të Zi në plan rajonal. Kemi rritje të pavarësisë përkundrejt Serbisë, megjithëse kjo është një gjë që mund të hajë kontestime. Edhe më në fund kemi në gjestet e fundit të kësaj qeverie, kemi qëndrim të fortë kundër Dodikut, kemi qëndrim të fortë për regjistrimin e popullsisë, kemi qëndrim të fortë për bllokimin që u bën një zyrtari të lartë malazez në aeroportin e Beogradit dhe kemi masa non grata ndaj ambasadorit të Serbisë në Malit të Zi. Kemi votim pro kësaj votim pro Palestinës, në fakt armpushimit në asamblenë e përgjithshme të OKB-s ku Shqipëria abstenoi. Pra kemi qëndrime pra të cilat e kanë rritur subjektivitetin ndërkombëtar të Malit Zi, një vend i cili ka problemet e veta të vjetra apo të reja për shkak se është vend i vogël dhe përpasoi është konsideruar si ndikueshëm nga fuqitë rajonale. Por në pikpamje etnike kemi fuqizim të faktorit shqiptar në Malit të Zi. Pse, ku shihet kjo spari në, me qenë se ne bashkombasit tash merren me ato që janë më me karakter simbolik, flamuri mund mbahet lirisht në gjithë territorin e Malit të Zi, dhe mos vendosen gjoba si që është vendosur për para 3-4 vjetësh, ku një prej viktimeve ka qenë dhe Mark Gjona, i cili u arrestua një asamblimen i New Yorkut. Kemi fuqizim të investime qeveritare në dy komunat më të rëndësishme në Tuzë dhe në Urqin. Kemi udhëheqje këtyre dy komuna në prej shqiptarëve dhe fuqizim faktorit shqiptar në vota, në ndikim, në administratën publike, në sektorët me ndikim, si që administrata, do më tonë, tatimore, doganore, polici, gjyqësi, e të tjera, e tjera. Kemi fuqizim të marrëdhënie me Shqipërinë edhe me Kosovën, ku zoti Abazovic ka mbajtur qëndrime të distancuara madje edhe nga Shqipëria përkundrejt Kosovës. Pavarësisht se siç është e njohur në historinë tonë të 150 vjetëve të fundit, zakonisht ata që kanë qasje mbi apo jashtë shumicës konsiderohen si tradhtar, konsiderohen si delezez. E vërteta është që edhe në momentet e fundit Abazovic ka mbajtur qëndrime shpeshherë që kanë qenë
pro-Kosovës, siç ka qenë çështja e asociacionit, siç ka qenë çështja e veriut, siç ka qenë çështja e sankcioneve ndaj Serbisë, në cilat ai ishte pro-Kosovës, apo dhe siç e tregojte me vizitën e tij në Kosovë. Po mbi të gjitha, 13 marrëveshje që u firmosën nga vizita apo në takimi i parë i përbashkët dy qeverive, Rama dhe Abazovic në Podgoricë, ku ura, marrëveshja për ndërtimin e urës është momenti më i rëndësishëm i tyre, tregojnë pra një fuqizim të marrëdhënieve të faktorit shqiptar, të marrëdhënieve me Shqipërinë, dhe që të gjithë këto zhvillime nuk dihet a do të garantohen nga vijimi i kësaj qeverie. Për shembull, ura është një marrëveshje e cila do duhet të kalojë në parlament dhe nuk dihet nëse ekziston mundësia që votohet apo. Natyrisht zoti Gjelosha, që është kryetari i Tuzit, që ka demonstruar aftësi të mëdha politike, pragmatike, ka dhënë dorëheqje për asaj, por ka treguar aftësi të mëdha në menaxhimin e një komune, duke në pikpamje ekonomike, në pikpamje financiare, në pikpamje të fuqizimit faktorit shqiptar, dhe ai po tenton jashtë një marrëveshje me Abazovicin që duhet ishte qasje dur, që duhet ishte qasje e sugjeruar nga Shqipëria, e sugjeruar nga Kosova, pra edhe Shqipëria dhe Kosova kanë qenë kundër pjesëmarrjes së faktorit shqiptar në këtë qeveri. Kjo është informacion i sigurt, pra dhe zoti Kurti ka qenë kundër përfshirjes në këtë qeveri, por le ta marrin për të mirë qenë që futja e tyre atje do të ruaj atë, po themi, interesin e shqiptarëve në Maltëzi, do të avancojë ato ekonomikisht, le të shpresojmë që do të jetë kështu, por faktori shqiptar fuqizohet thjesht dhe vetëm nëse bashkëpunon me njëri tjetrin dhe jo i përçarë qoftë edhe me qeverinë e Abazovicit. Dhe për të thënë diçka për Abazovicin, meqense është një moment në cilën ndoshta do jetë më para se të kalojmë tek kjo pjesë, vetëm një pyetje që ta përmbyllim këtë pjesën se çfarë bëri Abazovici dhe qeveria e tij, qoftë për Malezi, qoftë marrëdhëniet me Shqipërinë apo me Kosovën. Pyetja që bëhet sot, dhe më duket që është pyetje logjike, është çfarë ose pse Dritan Abazovic është sot në opozit? Nëse ka, ishin të gjitha këto arritje, duhet të ketë një arsye. Shiko, ka disa arsye pse që kanë përcaktuar, po themi, një lloj ngërçi në rritjen e tij elektorale. Pikërisht atë pse ishte shqiptar, i keq kuptuar nga malazezocentrikët, të cilët nuk e kanë falur marrëveshjen me Kishën, por të cilën e kanë konsideruar si një lloj tradhtie, ndërkohë kur kjo s'është e vërtetë. Kush është i një më thellë se sa rritet sociale zhvillimet në rajon, do duhet ta di që Kosova, që është një vend me shumicë shqiptare, muslimane, 90%, 95% shqiptar, aktualisht ka me Kishën serbe, me qendër Beograd, një marrëveshje shumë impenjuese sa ç'është kjo që ka Malizi dhe që e firmon si zoti Abazovic. Së dyti, edhe për shkak të marrëveshjes së Ohrit, këto garanci që janë dhënë Kishës serbe me qendër në Beograd, do të jenë akoma më të mëdha se sa që janë ato që janë aktualisht. Dhe së treti, nuk ka ndonjë përparim të rolit të Kishës në Maltëzi, në zhvillimet të Maltëzi. Dhe Dritan Abazovici, duke ishte pyetje sa kjo që thoni ju, që pse nuk u rrit elektorat, s'pari pra vuajt i keqë kuptimet e malazezve, atyre që e duon Malinezi me identitet qartë shkëputur nga Serbia. Së dyti, u luftua fuqishëm nga Serbia. Do më thëmë, për te e saj që besohet, në rrëdzimin e ti në verën e vitit 2022, ka patë rol përcaktues Kisha serbe, edhe vetë Serbia, pavarësisht se marrëdhëniet midis Serbisë dhe Malit Zi në dukje u normalizuan raport me ato vështirësitë që kanë qenë me qeverinë e mpashme. Ka patur në dëm të tij ka funksionuar sigurisht edhe keq kuptimi për çarje faktorit shqiptar, që dihet që është së pesti ka ndikuar edhe ajo që Abazovic u përfshin në një polemik publike ditë të fundit në fushat të fushatës së zgjedhjeve parlamentare kundër atij që është kryeministri i sotëm, pra Spajic në lidhje me çështjet e tjera. Pra, shumë faktor të cilët kanë përcaktuar një ngërç apo një lloj pengese sizifiane në kapërcimin e atyre limiteve elektorale të tij dhe që ndoshta në një dhe këtu ndolidhe me atë pyetjen e parafundit që bëhet, ndoshta në një konstelacion të ri bashkëpunimi eventual me opozitën ish partinë e zotit Gjukanovic, ndoshta mund të kemi situatë të re.
Exact. Faleminderit shumë që ishe me ne sot në Balkan Update. Edhe unë faleminderit për mundësinë.